roli i shtetit ka qenë neutral. Kisha pas shumë dëshirë që institucionet tona të marrin shembull nga jashtë. Na patëm shembullin e presidentit Biden javën e kaluar kur i ftoi popullin amerikan të konsumojnë produkte vendore, po edhe kryetarin e Australisë e pam, Albania, si e pa temnin, mbiemrin, edhe ai boni ftesë. Edhe ato janë vende shumë zhvilluta, edhe Amerika është vendi ekonomikisht më zhvilluar në botë, edhe më fuqishëm në botë, ata po bëjnë ftesë të konsumojnë prodhimet vendore. Kisha dashur që institucionet tona mos të frigohen prej Serbisë, edhe në të kërkojnë ato që e kanë hak, edhe mos harrojnë se ata i përfaqësojnë interesat tona dhe duhet të jenë me ne. Edhe i ftoj të gjithë institucionet na bashkangjitën neve, të jenë bashkë me grupin tonë, edhe ata ti prinë kësaj fushate, jo ne. Ata duhet të jenë prisit e fushatës mos me ble prodhime serbe, jo ne. Edhe duhet dalin hapur, edhe nuk ka këtu kujt i friksohen ose nga kusht të turpërohen. O është krenari i komptare, kur del një institucion, një lider edhe thotë, mos konsumoni prodhime serbe, kjo është ma paka që mund të bëjnë.